kanë marë zyrtarisht detyrën duke u përfshirë në strukturat e patrullave të përgjithshme. I pranishëm në këtë ceremoni ka qenë ministri i Brendshëm Tauland Balla dhe në krah të tij drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit dhe kryetari i Komisionit të Sigurisë Nasip Naço. Për të marrë më shumë detaje dhe rreth fjalës dhe mesazheve që ministri i Brendshëm ka dhënë përpara efektivëve të policisë, kemi kolegun Sokol Dema. Përshëndetje Sokol, ku e ka vendosur theksin në fjalën e tij ministri i Brendshëm? Përshëndetje Nertil, në fakt gati 1000 ja është numri pra i punonjësve të ri të policisë së shtetit, një pjesë të cilëve tashmë e kanë përfunduar studimin, një pjesë tjetër të cilët janë ekselent po ashtu, por sigurisht dhe ata të cilët janë të patrullës së përgjithshme. Në fakt në ceremoninë e cila është zhvilluar për gjatë ditës së sotme rreth orëve të parë të mëngjesit, pra në Akademinë e Sigurisë, kanë qenë pranishëm pothuajse krerët kryesorë të organeve të sigurisë në vend, përfshirë edhe ministrin Tauland Balla, i cili duket se të gjithë theksin në fjalimin e tij e pati tek zbatimi i ligjit dhe sigurisht për të quar nga këta punonjës të ri pra të policisë së shtetit dhe përpara drejtësisë të gjitha ata persona të cilët sigurisht duhet të jenë në filtr të plot të punonjësve në tërsi të policisë së shtetit, por sidomos të strukturave të reja të cilat në fakt janë e ardhmja e policisë së shtetit dhe që do të shërbejnë në vijim në rolet kryesore të tyre. Duke nisur nga dita e nesërme, do tjetë pra kjo kontingent efektive është policie të rritë, të cilët do të vjojnë të marin detyrat e tyre kryesisht të patrullën së përgjithshme të shpërndar pra në gjitha qarqet e vendit, por së dëmos edhe ata të ekselencës të cilët do të përfshihen në mënyrë aktive. Nga ra tjetër, duket se kanë kaluar provat të shumë ta pra për të bërt mundur deri tek diplomimi zyrtarit tyre, që sigurisht përfshin akademin, por edhe provat fillestare për të kaluar nivelin e regjistrimit. Pa diskutim që ajo çfarë sigurisht ka qenë edhe në bazë të fjalimit të Ballës, ka qenë edhe kërkesa për këta punonjës të ri të policisë, që parimet themelore të respektimit të drejtave të qytetarëve, por sigurisht edhe të moralit dhe mbajtja e uniformës në fjalë të jetë, ndoshta edhe ajo epiqendra kryesore e dinjitetit për të kryer pra punën si punonjës të policisë së shtetit. Nga ana tjetër, në këtë takim, fjalë ka mbajtur edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Muhamet Rumbullaku, i cili në fjalën e tij kërkoi nga këta punonjës të pra të policisë së shtetit që të respektohet uniforma, që të ketë një bashkëpunim të frytshëm me qytetarët, duke patur parasysh që pak ta të fundit u shpreh Rumbullaku, vetë struktura, jo vetëm që nuk do të ekzistonte, por të paktën do të minimizohej. Gjithsesi, tashmë me sa duket me këto hyrje pra të reja në strukturën e policisë së shtetit, mendohet se numri pak a shumë është parafruar, nëse mund ta themi në mënyrë të plot, i të gjithë organikës së policisë së shtetit dhe në një farë forme aty ku kanë qenë pra të nevojshme emërimet të reja janë bërë dhe pritet që në vijim mungesat e lëna pra nga largimet e mëhershme në policinë e shtetit të bëhen dhe të kryhen në mënyrë të rregullt. Gjithsesi, Akademia sigurisht duket se ka një vëmendje të gjerë pra në vitet e fundit. Të paktën tashmë ajo është dhe konsiderohet si universitet, fakultet më vete pra në Shqipëri dhe duke nisur nga sezoni i vjeshtës në këtë vit, të gjithë gjimnazistët të cilët do të përfundojnë pra studimet e tyre të shkollës së mesme, në formularet e tyre do ta kenë pjesë të dëshirave për të bërë pra punonjës të së nesërmes të policisë së shtetit, duke plotësuar formularin dhe duke garuar si në çdo deg tjetër të universitetit në Shqipëri. Janë disa deg të hetimit dhe të krimeve dhe cilat janë hapur dhe pritet që në fakt të bëhet në vjesht. Në fakt, Nertil, kjo është një rikëtim që bëhet në Akademinë e Sigurisë për shkollën bazë, pasi ka patu një disa vite shkëputje pra në këtë mënyrë, duke patur vetëm patrullën bazë e cila ka patur vetëm një kurs rreth 9 mujor nga ana e Akademisë së Sigurisë dhe në këtë mënyrë synohet që në fakt që në vegjeli, nëse mund ta themi sapo marrin pra moshën madhore të rinj të moshën 18 vjeçare, mund të kenë pra hapësirën e tyre dhe dëshirën dhe pasionin për të garuar në Akademinë e Sigurisë për të qenë edhe struktura e së nesërmes në policinë e shtetit. Pra kemi me këtë akademi dhe me certifikimin e afërsisht
1000 efektive të rinj të policisë së shtetit dhe një rifreskim, le të themi, në policinë e shtetit apo edhe një mosh më të re në policinë e shtetit. Pa diskutim, përveç se kemi të bëjmë pra kryesisht me punonjës policie të cilët marrin nesër pra zyrtarisht detyrën, janë të moshave relativisht të reja, por sigurisht që niveli maksimal për hyrjes në policitë shtetit është mosha 30 vjeçare, çfarë sigurisht edhe numri prej rreth 1000 persona që justifikon pra në këtë mënyrë edhe hyrjen në një farë forme me mbushjen pra të policisë së shtetit me ato nevojat pra që kanë qenë më herët dhe që janë si pasoj e lërgimeve që kanë qërë pra të viteve të fundit në policinë e shtetit. Sigurisht, aktualisht kemi të bëjmë me nivelin bazë dhe me disa prej studentëve të ekselencës që kanë përfunduar, të cilët marin kryesisht detyra më të rëndësishme për shkak të shkollimit të tyre ekselent, por që kryesisht pjesa tjetër pra të partullës e përgjithshme do t'jen të angazhuar kryesisht në përkomisariate, në për drejtoritë të tjera të qarqeve në vend, dhe që sigurisht në vijim dëshira dhe ambicia për të rritur në detyrë u jep mundësinë dhe u krijon mundësinë për të garuar për gradë në Akademinë e Sigurisë, që sigurisht brenda pak viteve në vijim të ky kontingjent pra që del ditën e nesërme në punë të jenë drejtuesit të ardhmes në policinë e shtetit me gradat e niveleve të ndryshme të cilat mund të fitohen në vijim. Ndërkohë Sokol, dje ka pasur ndryshime, lëvizje në emërime në policinë e shtetit? Pa diskutim, në fakt, me sa duket, Zoti Rumbullaku ka vendosur pra që të rifreskoj disa prej posteve të cilat mund të konsiderohen si të rëndësishëm në fakt në policinë e shtetit. Nuk kemi të bëjmë lëvizje në nivel qarqesh të drejtorive, por sidomos duket se theksin e ka vendosur tek disa elementë të cilat i ka parë të arsyeshme për të lëvizur dhe për të dhënë ndoshta një frymarrje tjetër në lidhje me mënyrën se si do të funksionojë policia e shtetit. Kështu në një farë mënyrë kemi disa ndryshime për sa i përket të paktën drejtorisë Europolit në departamentin e marrëdhënieve ndërkombëtare në policinë e shtetit. Në këtë detyrë vjen një emër jo pak i njohur prej strukturave të bluve dhe bëhet fjalë për Hergis Jicën, i cili në fakt nga shef sektorin e hetimit mashtrimit të kompjuterik dhe më herët ka patur edhe si drejtues i departamentit të shkoj pikërisht në zyrën e Europolit me një karrierë të gjatë, me sa duket është pare nevojshme që ndoshta edhe me këto lëvizet e fundit që janë bërë së fundmi me arrestimet që ka bërë pra edhe me partnerët ndërkombëtar, ndoshta bashkëpunimet me Europolin për ekstradimin e një pjesë të tyre pra në drejtim të Tiranës, kanë bërë që Zoti Rumbullaku ta shohë arsyeshme që funksioni i Jicës të jetë pikërisht në këtë detyrë, që sigurisht ketë sa më tepër suksese në marrjen pra dhe sjelljen në drejtim të Tiranës të personave të ndryshëm, por që sigurisht bashkëpunimi me të gjitha strukturat e tjera. Për ta mbyllur shkurtimisht, ka edhe disa emra të tjerë të cilët në fakt vjojnë pra të jenë të ndryshuar përmes këtyre ndryshimeve. Vlen për t'u theksuar që deri tani ka qenë në shefi sektorit të Fast Albanias pikërisht një prej drejtuesve si Agim Koçira, i cili tashmë do të jetë në drejtorinë vendore të kufirit të migracionit të Tiranës dhe sigurisht edhe ca ndryshimet e tjera të cilat janë edhe në nivel shefash komisariatesh, por që sigurisht i shërben policisë së shtetit për të rifreskuar dhe për t'i dhënë një tjetër ambicie në kryerjen e detyrave dhe për të patur edhe mëtej rezultate kundër krimit organizuar dhe të nivelit të sigurisë.